Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një intervistë për gazetën prestigjioze gjermane Süddeutschen Zeitung ka folur për ngjarjet në veri të Kosovës dhe qëndrimin e perëndimit ndaj Prishtinës dhe Beogradit zyrtar. Ai ka mohuar akuzën e Washingtonit dhe Brukselit se ka qenë qeveria e Kosovës që ka nxitur tensione në veri të vendit, kur ka vendosur që të dërgojë katër të zgjedhurit komunal në ndërtesat bashkiake, të shoqëruar nga forcat speciale policore. Si që shkruan Gazeta Gjermane, Kurti gjithashtu ka akuzuar partnerët përndimor për naivitet në trajtimin e Beogradit, duke i quajtur vetën Kryeministër Parimor. Kjo intervjist e kryeministrit Kosovës vjen pas një seri e shkryme shtu shtypit ndërkomtar, në të cilat Kurti përshkryet si kryeministr Kokfort, teksa dhe theksohet se falti, misi e Kosovës me përndimin tani është dheva në pikpëtje. Kurti dhe në një intervjist të më hershme për The Guardian, i kishtë e cilsuar deklaratat e sekretarit Amerikan të shtetit Anthony Blinken, si naive pas kritikave që kuj fundit i kishtë e bërë qeveris Albin Kurtit. Lidhja demokratike e Kosovës ka refuzuar ftesën e presidentës së vëndit Vjosa Osmani për një takim me spartive opozitare. Nisëm kjo e insinuar nga kreju e akës Ramu Sharadinej, le dëkoja gjithashtu ka hedhur akusa për Albin Kurtin, i cili si pas tyre po izolon Kosovën. Deputeti i kësaj përti, Armen Zemaj, ta se refuzimit e në tonë të përsjën mesajin se le dëkoja është më bështet se e fort e dialogut, sygjerime tonë e janë të sinqerta dhe janë në interes të Kosovës, për ne ka prioritet së të, të realishme në gjithë Kosovën dhe integrimit gjitha grupeve etnike. Sidomos i ati serb në atë pjesë, por veprimet e pakordinuara me alatët, do të kemë pasoja jo vetëm bi Kryeministrin Kurti, por në gjithë Kosovën, por ne do të bëjmë gjithë shka që të ndalojmë deklaroj zemaj. Gazeta Slovene Delo shkruan se përndimi po e cilëson përgjegjës kërje e Kosovës Albin Kurti për zhvillimin e fundit në verit vendit. Kosova e cila ka qenë në patronajin e përndimit që nga fundi i viteve 1990 është braktisur së fundmi, thuet në shkrymin që mediumi sloven ja ka kushtuar zhvillimeve në Kosovë. Aty theksohet gjithashtu se nuk ka shenja për përmirësim të gjëndjes dhe se përndimi akuzon Kurtin për përshkallzimin e situatës në veri. Albin Kurti është në shenjë ministrën e kritikave të ashpra nga Shëbaja dhe në një mas më të vogël dhe nga Beja, duke thënë se aji është përgjejsë për, për përshkallzimin në një atmosferë ku nuk ka shenja për mirësimi. Në këtë artikull thuet gjithashtu se Amerika tashmë e pa impresionuar me Albin Kurti në pa parashikueshëm dhe kokfort, po shtërngon politikën e saj ndaj Prishtinës zyrtare. Në një intervjist për dojtë që velen, Konrad Klewing, ekspert për qështit e Balkani, shpjegon se përse është qetsuë se situata aktuale në kufirin Kosovë-Serbi dhe qëfar mund të bëdë për shtensionimin e saj. Si pas ti, vuqisht tani po e ripërdor Kosovën për dëzbutër ose për ta nashkaluar protestat e brendshme kundërti. Klewing u shpre se përëndimi duhet të dërgoj sinjale të qarta politike në rajon. Dryshen nga sa thonë Amerikanët javët e fundit, Kosova nuk duhet të dobësot në perspektivën e saj Euroatlantike, por të forcohet. I pjëdur për deklaratën e sekretarit të bërgjithë shumë të NATO, Sten Stoltenberg, i cili tha në fillim të javë së alianca, mund të ndërmarë rabat të tjerë nësë është e nevojshme dhe se si a i eshe rëzikun e kryimin të një republiket këforit, termë kjoj përdoru nga kryeministri shqiptare Dirama, Konrad Klewing tha se kjo është një përzjedi fjallësh që vjen nga imaginata e fryre Ramës. Në lidi me presionin që shqete bashkuara dhe bashkimi Evropian po i bëjnë Kosovës, eksperti për qështit e Balkani shpegoj se kjo është pjesë e traditës diplomatike mes fuqive të mëdha, dhe shteteve më të vogla dhe ka logikën dhe peshën e vetë. Si pas Conan Klewing, për shtensionimin e situatës në veri Kosovës, përëndimi duhet të dërgoj sinjale të qarta politike në rajon. Ndryshën nga sa thonë Amerikanët i aftë e fundit, Kosova nuk duhet të dopsohet në perspektivën e saj e Euroatlantike, por të forcohet. Përveç Serbis, nuk ka dyshim se edhe Kosova duhet të tregohet më pragmatike, sidomos duke prezentuar një koncept realist për asusacionin e komunave me shumit Serbe. Kuretari Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, i është përgjigjur negativisht ftesës së presidentes Kosovës Vjosa Osmani për të zhvilluar një takim pasi një gjë e tillë e kishte kërkuar dhe kreu i AK-s Ramush Haradinaj. Abdigjiku ka thënë se LDK-ja ka përcjell me shqetësim zhvillimet politike në vend dhe specifikisht atë që e ka quajtur qasje të papërgjeshme të kryeministit Albin Kurti në raport me SBA-n, BE-n dhe nato Në letrën që kreu i LDK-s i ka kthyer pres presidentes, thuet se qasja konfliktuale e Albin Kurtit dhe veprimet e pa koordinuara ka rezikuar sovranitetin e Kosovës dhe ledëkëja së mund të pranoj dhe as të toleroj një përplasjet Kosovës me aleatët. Abdijiku ka thënë se ledëkëja kërkon dhe pret pozicionim të qartë dhe kritik nga ana e presidencës Vjosa Osmani për kunder qëndrimeve të Albin Kurtit dhe thot se në këtë mes qëndrimi sa i shtjetik, por që ka munguar prej kohësh. Bëhet e ditur se ftesën e ka refuzuar dhe kreu i PDK-s me mli krasniqi, i cili ka deklaruar se arsyja është, është se presidentja ka qëndruar e heshtur dhe ka neglizhuar oblikimin e saj kushtetues për të garantuar unitetin qytetar pas njarjeve të fundit në veri dhe mardhënjeve me partnerët. Bërtëria e bashkuar ka kërkuar lirimin me një të tre policeve që u rëmbyë nga Serbia me 14 vjetë Ambasadori Neil Holland, shefi i misionit ose PES në Vien, tha se vendi ti është në djeni për rritën e tensioneve mes Kosovës dhe Serbis, dhe se Prishtina për Beogradit duhet të ushtrojnë vetë përmbajtje maksimale të shmangin veprimet e një dhe të ndërmarin hapat e drejt për drejt të përshkallzimit me një her. Ne kemi përsëritur thirrjet tona ndaj qeverisë së Kosovës që të sigurojë që kryetarët e zgjedhur të komunave të kryejnë detyrat e tyre në lokacione alternative dhe që njësitë të policisë speciale të, të tërhiqen nga afërsia e në ndërtesave komunale. Mbretëria e Bashkuar tha si reja, se zgjidhjet e reja, gjithpërfshirëse, duhet të shpallën sa më shpejt që të jetë mundur. Senatori Amerikan Bob Menden si ka bërë thirje bashkës nërkomtare të bëjmë shumë për të adresuar për shkallzimin e dhunës në veriju në Kosovës. Janë thelësisht i shqetsuar nga përshkallzimi dhunës në veri të Kosovës dhe gjithashtu i shgënyuar nga reagimi komunitetin nërkomtar, dërsa të gjithë palet të përfshira kanë përgjësin për të promovuar stabilitetin, ne duhet të jemi të qartë në vlerësimin e situatës dhe të jemi të gashëm të theksoj mangësit nga të dy palet, ka thënë Mendens. Si pas ti, teksa Kosova ka qënë një partner jetik për shtetet e bashkuara, bashkimin Europian dhe Naton, Në objektivat politike dhe të siguris në të gjithë rajonin dhe botën, Presidenti Serb ka të reguar një përkushtim dhe i dialogu të letësuar nga bëhe. Presidenti Serb nuk ka të reguar përkushtim dhe i dialogu të letësuar nga bëhe, mobilizoj u shtrin e ti në kufirin e Kosovës, e ka quar vendin e një rukë të vendosur jo demokratike dhe refuzoj të i bashkohet shteteve të bashkuar dhe pjesës tjetër të Europës në vendosjen e sankcione vendaj Rusis, ka dekleruar mendens. Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas deklaratës së Josef Borrell në përfundim të takimeve që patin Daras me Albin Kurti dhe Aleksandr Vučić. Në një postim të bërë në Twitter, Rama shkruan se pa uliruar tre policë të Kosovës që bombaan të arrestuar në Serbi, nuk do të ketë asnjë përparim të vërtet. Sa po ata të kthehen në shtëpi nevojitet një veprim fort i fortë i Francës dhe Gjermanisë për të ndaluar këtë spiralë absurditeti, ka shkruar Rama. Për kadrë o reshtë në Bruxelles, përvajsuas i larti BES, Gjozef Borrell dhe i dërguar i Evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbis Miroslav Lajçak, kanë zhvilluar një seri takimesh për menagjimin e krizave, fillimisht me Kryeministrën e Kosovës Albin Kurtin dhe më vonë me Presidentin e Serbis Aleksandr Vucic. Hulumtuese Amerikane Ivana Stratner ka thënë se presidenti e Serbis Aleksandr Vucic do të umbas shpejt më bështetjen përndimore dhe fukhije ti do filloj të bjerë. Ajo është shprehur e shqetësuar me gjendjen e lirisë së shprehjes në Beograd dhe ka krahasuar atë me situatën në Bielorusi. Çdo ditë njerëzit raportojnë se thirren në rajonet e policisë për postimet e tyre në mediat sociale. Ka theksuar Stratner duke shtuar, nuk pritet tjetër nga një politikan si Vučić, i cili ka patur për mentor Slobodan Miloševićin. Shënojini fjalët e mia. Vučić përfundimisht do të humbas mbështetjen perëndimore dhe fuqia e tij do të fillojë të bjerë. Atëherë ai do të tregoj personalitetin e vet të pamëshirshëm. Stradner theksoj se Vucic është person jash zakonisht i prirur nga egoja, si dhe im lefosur, i cili vuan nga kompleksi e përsis, sepse pa një pushtet absolut a i nuk është asgjë, ka shkruar hulumtuesi Amerikane. Autoriteti Serpë për marrë kërcenime nga përëndimi, kështu shkruar rja në vosti ruse për ndalimin e polizve të Kosovës në teritorin e saj. Më 14 qeshorë, si pas agjensis ruse të afrët më Kremlinin, tre polizë të Republikës e Vecpalur të Kosovës u arestua në teritorin e Serbis qëndrore. Si pas teksit, autoritet sërbe kam praportuar sa të janë daluar nga pjestarët e njësis antiterroriste në kuadrë të Ministrisë të punëve të brëndshme të Serbisë të premte një gjukat në Kraljev, u tha atyre 30 dit para burgi me dushimin për ambajtje paleje, nuk mund të flenë natë, në fjalë për fjalë fizikisht, nuk i kam të reguar as kujse së farkër një cenime janë bërë në dajmeje dhe Serbis, pas arrestimit të tre policve të Kosovës, ma thane edhe nëse kërstenime do të vazhdojnë dhe do ndale vetëm kur të lijen të tre policet të lirë, ta vucit që disa dit më parë. Kreministri Kosovës, Albin Kurti, kujton ata pas mbletis e kshilët të sigurimi të okobës të sejentes në Prishtin, i bëri thirtje e komunitetin që të bëj presion të e dhe bëri thirje për lirimin e policve, a jakuzo dhe për nëmbimin e tyre dhe tha se kontingenti i këfori dhe NATO-s të kishtë Kanali Rashja të Balkan, një kanali rirë usis që operonë dhe transmiton nga teritori Serbis, është përfshirë në listën e entitetetve të cilat bashkim evropian do t'i sankcionojnë në paketën e një të sankcionove kundër usis. Nga burime diplomatike mësohet se BEA dhe zyrtarisht ka dërzuar listën me të gjithë entitetet që do të shtonë në listën e sankcionove dhe aty është edhe rëtë Balkan. Nga media që du të sankcionohen sepse akuzohen se shpërndajnë propagandë rusë dhe prapin dezinformata, janë edhe platformat Oriental Review, Cargard dhe Kategon. Si pas të këvendimi, sankcionet nda e këtyre medjave do të ju në fuqim më një të torë të këtiviti. Rashja të dej për Balkani me Selinin Beograd ka njësur transmitimin në gjuhën serbe në nëntor të vidi 2022, gjusë më vidi pas njësis agresionit të Rusis nda e Ukrajinës. Qëlimi i paketës më të retë të sankcioneve të besë nda e Rusis është parandalimi i shmangjes të sankcioneve për vendeve të treta. Albin Kurti ka rritur të pamundurë në politikën amerikane, konsensusin mes demokratve dhe republikaneve, përsa i përket mendimit se a i shkaktari i rritjes tensioneve në rrit Kosovës. Por pavarësisht nëse kritikat ndaj Kurtit janë të drejta, shpërthimi fundit i tensionit në Kosovë në rath të parë është në vazhden e dështimeve të përndimit në rajonin e trazuar të Balkanit. Washingtoni e ka hedhur fajnë për shpërthimin e fundit të dhunës nërmjet autoriteteve të Kosovës dhe komuniteteve me shumit serbe në verit vendit, pikërish në këmbët e Albin Kurtit dhe është përpjekur deri tani pas sukses ta afrenoj atë me kritika publike. Konflikti i cili ka të bëj me statusin e ardhë të zonave serbe në verit Kosovës dhe kërkesën e Prishtinës që Beogradit të njo përfundimisht sovranitetin e saj, ka dalë edhe mëtej jashtë kontrolit ditë të fundit, me Serbine cila ka arestuar tre roje kufitare kosovare dhe me Kosovë që si kundër përgjigje ka mbyllur vendkalimet kufitare për kamionët nga Serbia. Kritikët e kurtit e akuzojnë atë se ka prodhuar kriz duke dërguar njësi policore para ushtarake në komunitetet serbe dhe duke përdorur force në fund të muajt maj për të vendosur krye bashkëjak shqiptar të Kosovës në të gjithë rajonin, pasi serbet bojkotuan zjedit lokale. Kosova ka qenë një projekti për këdhelu li liderve demokrat që kur ishë presidenti Bill Clinton u dhe oqë fushatën e sukseshme të natos në vitin 1999, kundër të fortit Jugoslav, Slobodin, Bodan Milošević, i cili mbi dëbimin e miliona njerëzve nga shtëpit në spastrimin etnik të shqiptarve nga Kosova shumë demokrat e shojnë Kosovën si një shembul të rallë të ndërtimit të sukses të kombit Amerikan. Por për ambasadorin Amerikan në Beograd, Christopher Hill, një legend diplomatike në Balkan që ka shërbyrë në rajon për dekada dhe një e si një nga arkitektet e marveshjes e Daytonit që i dha fund luftës në Bosnje në vitin 1995, nuk është fajtore e Serbia për përshkallzimin e fundit dhe si pas ti Aleksandr Vucic dhe qeveria e ti janë partner të mirë në këtë proces. Edhe BE-ja e cila ka nxitur bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve midis Serbisë dhe Kosovës, një parakusht për secili vend për të bashkuar me Bllokun e Evropian, e ka humbur durimin me Albin Kurti, i cili ka treguar pak gatishmëri për të tërhequr, duke këngulur se refuzimi i palëkundur i Vučićit për të njohur sovranitetin e Kosovës dhe për të pajtuar me realitetin duhet dënuar maksimalisht. Ai thot gjithandej se vepron nga parimi dhe jo nga zemërimi. Pak do të mbronin mendimin se nga ana tjetër Aleksander Vučić, një lider i fortë me një histori të gjatë të antagonizmit të perëndimit, duke flirtuar me Rusinë dhe Kinën, është një ëngjëll kurse Serbia mbetet mashtruese e rajonit dhe perëndimi do që ajo të zhvendoset nga sfera e ndikimit rus.